Kushtrim, a ki plan me, me, me shpërthy? Edhe me ma plotësu qatë shpresën që nashta e ka publiku edhe unë si njeri që ta du të mirën si njeri, jo si lojtar. Okej. Ë, Nëse e bojna kështu një, një kronologji, qysh, qysh ka nis kushtrimi me lojën e vet, se e kom thonë që prej 17 nëntorit unë jam lojë, nëse njerëzit nuk e shohin që kom lojë ose diçka, unë jam lojë. E, menoj që në qitë pikë lojës ku kena ardhë, e, ka me ardhë puna që ka më pa dhe kushtrimi ma shumë edhe gjithsecili. Prej momentit që janë formu grupe, janë prish grupet, ja ka nisë secili me lujt në mënyrë individuale, edhe unë i qëndroj asajna që çdo sen kom qef me marrë natyrshëm, edhe jo me sforcu, kështu që nëse veç kom ko me bo një gjë të tillë, po, do të ndodhë. Jo naj farë shpërthimi wow, qysh e premtojnë shumica e banorëve këtu mrena, po, po menoj që ka me konë një ma i zëshëm në raport me situatat që, që bëhen këtu mrena.